Nuk ishte dashuri, pas ndarjes nga Lediana me Vlani bën deklaratën e papritur. Me Vlan Shaba, ish konkurenti edicionit të dytë, ka qënë së fund miftuar në emision me një moderatore. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe ka dhënë një intervistë të sinqert në lidhje me pjesëmarrjen e tij në emision. Më së shumti, me Vlani ka komentuar edhe lidhjen e tij me Ledianën, me të cilën vendosi të njihej dhe jashtë programit. Edhe në lidhje me këtë, me Vlani ka folur shumë hapur. I pyetur nga moderatorja se çfarë ishte realisht ajo që publiku pa mes tij dhe Ledianës, me Vlani është përgjigjur se në radhë të parë nuk ka qenë dashuri. Nëse nuk e ke dashur Ledianën, çfarë ishte ajo që pa publiku shqiptar mes jush? E pyet moderatorja. Ndërkohë që me Vlani ja kthem, ka qenë pëlqim sepse e vlerësoja si person, por jo dashuri. A ke derdhur lot pas ndarjes me të? E pyet sërish moderatorja. Me Vlani u shprehur, jo, më ka ardhur inat për mënyrën se si erdhën gjërat, por lot, jo. Kujtojmë se me Vlani ka qenë konkurrenti i vetëm në emision, i cili vazhdoi rrugëtimin e tij nga fillimi deri në fund.